i shenjtë i Ramazanit, çdo vit sjell një frymë të re e harmoninë të gjithë qytetin. Ashtu ishte gjithmonë në Ulqin, edhe në kohët e vjetra, ku fillonin të bëshin gati një muaj më para. Këto para përgaditje janë një pasqyrë se populli musliman ulqinak shfaqte pëlqim, mirëpritje, admirim, vlerësim dhe kujdes të posaçëm për këtë muaj madhështor. Sa i përket shtëpis, lashin rrobat në përgjësi, duke filluar nga kostumet, hekurosi deri në gjën më të vogël, fërkoshin trasat e shtëpive, pastronin me përpikëmëri shtëpit, pazari blihi me shumicë për gjithë muajin e Ramazanit. Sot, për t'i pyetur se sa ulqinakët janë para përgaditur dhe sa janë përfshirë në frymën e Ramazanit, pyetem disa qytetarë. Urna? A gjeroni? Ja, së gjeroni. A praktikoni Ramazanit? E praktikoj, unë jam asi ferë, vetë në ferë kam shqiptarë. E zë bërë, hërë, kalu shumë hirë, shnetë. A gjeroni Ramazanit? Po. Sa vite keni që a gjeroni? Shumë vite, besa, në jena në Amerika, ti e i nomi sej, e i nomi. Unë edhe i gjeruja. Vajza. Sa shihni që ulqinakët e praktikojnë a gjerimin? Po tash e shafë se shumë e nxirojnë, ta e shudë maskarinia tash e shafë se shumë e nxirojnë. Si vlerësoni këtë akt? Pa, unë më nëjse shumë mirë është, jam cilë zinja pak. A dete si ka, kanë metë traditat, njën tjetër, moshmi të tonë diku, nana, baba të tonë, kanë inu tanë, që s'kanë pase me zore dhe me punat shtira njën. Sa vite keni që a gjeroni? Kam harru vërse. Po familja? Po. Si e shikon një agjerimin sot në agjerimin dikur? Ma mirë sot. Se ma mirë? Pa ma letë. Ma letë. Po. Po për para, ishte fështirë? Ishte pa. Sa ishte fështirë? Pa ashtu, si koha që ka kënë ma nërëshë. A një noni? Sa keni që një noni? Në qytë shumë i kam fitur në. Sa vjeqë për afërsesht? Dhe me thonë, 15 vjeqë kam shku në Dobronik, e prej në kohën 15 vjeqare krejtë. Vetëm për në nështëri jo. Sa shini që ulqinakët e praktikojnë një njëme? Ulqinakët, sigur 70%. Një nëjnë. Po si ishtë një njëme atëherë me sot? Ishtë ma fështirë atëherë apo sot? Por ka kënë për parë që s'ke pasë me hangër, të s'ke dinë që me hangër më parë. Si e shini rinin në agjerim? Rinin. Unë e shëfë gjamin që ishtë gjamin e për gjithë natë petë me rini. Shumë me mikrashën. Si dhe mos të shatë, jo njëna shumë nga që kërë rejnin shumë të fortë. Shumë të mirë, dash për njëmë për qatë duqë edhe janë të regullët. Cili fshatë në parë? Pe pistolit. Sa vjetë keni që një nëni? Una që është 16 vjeqë. Si është një nimi për para e sot? Pa për para ka qenë ma zorë, sot ma minë. Se ma për para ma zorë? Pas, kena pas për para, s'ka pas mishë, s'ka pas gjana dash. Po sa është i në rinin që njënoj? Ta në rinia jina. Ta në. I gja mira ja? Po mirë është, të mënë meni. Po si është i koni njënimin për para me sot? Njënohet sot ma shumë? Ishtë njënohet për para? Po sot njënohet ma shumë. Sot ishtë ma ka ma shumë, për s'ka pare. Se sot ka gjana ma shumë, në për para kena majtë bëktit. Kena prej një dele. Fishidera gjanës këna pasë, këna shti mishin, pos, mi majtë freskin, ta shi nojnë të antërit. Unë i kam dë nipat, mu s'ma prishin, mesa s'ma prish, nusë s'ma prish. A gjeroni Ramazani? Ja, ja, se jam diabeti, se më lipe dyher. Hapi? Pa, hapi me pi, nati edhe më ranë. Ramazan, sa vite keni që a gjeroni? Pa, me të anë shumë, me drejtë që ishte shkollën filore. Po sa shini ulqinin, sa agjeron ulqini? Shumë, shumë. Të kohë një mratë, shumë, shumë bukur, edhe mirë fartë, që janë sjellë populli, ka imani, ka ninimi, edhe ka feja muslimane. E për para, sa ishtë agjeru për para dhe sa ishte fështirë? Në të kohë një, kur ka qenë titoja, ka qenë nërshim, veç nuk ka nalë këtë madhë me agjeru, e më shkun gjami. Nina kanë va, shu, në ka të tregu, në asë edhe me hy, me qenë shef, ishtë dashë me hynë parti. Po unë ka pasi e më shku në gjami, më ka thënë du me ba kurbanin, du me shku në gjami, mu falë për Bajram, atër nuk mund është ta me hynë parti, e në me të nalë kënë, nuk ka nalë me vajgjiru. Kanë pasë të ti, tërthime shumë për ta, si kanë qenë kytash,
ti kanë qenë në punktje të nalta. Ne, unë kam qenë kuzhinjer. Pas të vjetë, su ka vetë kush. Jënë cilë e ka napë për këtarë në ti, kësaj fejtë tonë, se fejë ma pastër, ma mirë në dënja, do ka ma tjetër. A një none? Po. Sa vjetë keni që një none? Tas 20 vjetë, bëllë, si kam pas shnetën, si ka po. Po si ka kënë një nimi për para, si ishë sot? Po një ashtu ka kënë, tash ma kolaj. Pse ma kolaj sot? Për para, qka? Kena pas pune, gjithë sot lullje, një ashtu. Po rinia sot, sa shihni që agjerojnë? Shumë janë të gjiru. Agjeroni Ramazanin? Eh? Agjeroni, a një noni? Ja, unë ja se kam 90. Po, a kje agjeru për para? Po, e kam minu qërë 12. Si? E të shumë me menu. E si ishte agjerimi dikur dhe sot? Eh? Si ka kënë njënimi për para dhe për sot? Për para ka kënë, ishte bëjtë dhe 9 vjeqë me fillu menu, a djali 12. Edhe e kena inu ashtu non stop, bila kena minë në shot, luk t'i varit kam e fas, edhe kam inu, atë ashtu. Atër kanë punu mu atër për popullën e për tokën, a për asit. E tash? Ishli me shku me mi këlla më gjithit e një, a me kena inu shem. A në mabë s'ke mujtë, në mabë e mungi me ujtë. E sat këta rinia sotit? Rinia kanë fillu shumit të inojnë. Për të implement, shumit se inojnë, tritë mëte për se pres. E sa e shini që ulqinaket e praktikojnë agjerimin? Pa, që kjo ulqinak për para, që kjo, e kanë ulqinak, tërnë kanë inu, ulqinak për para kanë hongër iftarin, ata beglet që kanë këtë, që kanë këtë sotni, që kanë pas. Kanë hongër iftarin, edhe kanë dalë në kofë dhe rinë së vërë s'kanë rohë. Në sefer kanë ollër bukë, mos e janë qu në nesër, kur janë qu. Por ata që kanë pasë, ajtë që pasë ka mujtë. Si do qoftë, kanë apo nuk kanë mundësi, janë të rinj apo të moshuar. Në Ulqin, Ramazani ishte dhe do të vazhdoj përveç një rituali fetar, të mbes edhe tradit.